Materiali i radhës ka të bëjë me një nga profesionet më të veçanta të cilin mund ta ushtrojë një grua. Çamile Begolli Zëqiri, tash 23 vjet, ushtron profesionin e mamis në klinikën ginekologjike në ÇKUK. Cilat janë të mirat e këtij profesioni? E her pas sa rëdhë vështërsit, më së miri në rrëfen ajo. Në këtë objekt përjeton ndjenja më e veçantë dhe hyjnore që mund të ketë një grua. Frymarrja e parë në këtë botë, për shumë foshnjë çdo ditë ndodh brenda mureve të klinikës së ginekologjisë në ÇKUK. Tash e 23 vite, Çamile Begolli Zëqiri është dëshmitarja e mira jeteve të reja të filluara këtu. E momenteve kur gruat marrin statusin më të shenjtë që mund ta ketë qenia njerëzore. 47 vjeçarja ushtron profesionin mamis që nga viti 1999. Të qenit pra një nëne në momentin më të rëndësishëm të saj, ndjenjat shpërthejnë në mënyrë të papritur. E më të veçanta e të panjohura janë kur përjetohen për herë të parë. Fillimisht ka qenë një ndjenjë pak më ndryshe se hera e parë që kemi pa një lindje. Një ndjenjë e përzime, sa e mirë pashtu edhe më shme se fillimi ishë nuk ishim hala me përvoj edhe gjithë shka ishe re për neve, mirë po me kalimin e kohës ne u adaptum punën tonë dhe profesionin tonë. E gjatë këti rrugëtimit të saj, edhe vështërsit kanë qenë raste ende edhe janë të pandashme. Po, unë punoj në këtë klinikë që 23 vite, do thotë prej vitit 1999, gjatë përvojës time kom pas një eksperiencë të mirë në profesionin tim. Është një punë që bëhet me shumë vullnet. Po pa tjetër, për kaq vite punë, ka pengesa, ka sfida të ndryshme, mirë po në gjithmonë kanë qenë të kalushme. Po në fillim kemi pas, besoj se cila prej neve, kemi pas vështërsi, sepse nuk kemi pas eksperiencë. Edhe ka qenë e vështirë na me i menaxhu dhe ndjenjat e tona dhe vetë vetën tonë. Mirë po me kalimin e kohës, me fitimin e eksperiencës, njohurive të punës, atër jemi mësu edhe me vepru, ma lërshu, mirë po edhe me ditë se qysh me ju qasë nanave në ato momente kur ato ka nevoj për neve. Normalisht do fillojmë është pak i vështirë, mirë po për një kohë shumë të shpejt ne jemi adaptu. Po të nanën tjetër, na si nanave që jemi, vështërsi kemi pasë çdo herë, sepse dhe na jemi familjar dhe na kemi fëmijët tonë për shtëpia tona, kemi pasë do njëherë kur kemi pasë pak ma shumë vështërsi, puna me kujdestari, fluksi madhi pacientëve, mirë po, që ta jenë te kalu. Puna që mamia ka, shumë herë mund të jetë e gjatë, mirë po si pasaj, kur puna bëhet me vullnet, çdo gjë te kalohet. Mirë ka qenë, mirë po, duke marrë për asyrë që na punojna me kujdestari, normalisht që nuk është edhe shumë e letë, punojna me një orarë 12 orë, ditën, mandej natën, mirë po vullneti për punë, kështu që është te kalu. Jo shumë e letë edhe një periudhe gjatë. Çdo emocioni nënave transmetohet shumë qiltër edhe tek mamit. E kjo bën që mamia shpesh të harroj obligimet personale dhe detyrimet e saj, e që fokusi të jetë vetëm tek pacienti. Është një ndjenje veçantë edhe ndje shumë mirë, momentin kur e shë që një nam po gëzot, po sjell në jetë një fëmijë të shëndosh, është një ndjenjë shumë e mirë. Ato momente ti haron që ki obligime tjera, apo ki detyrime tjera, mirë po fokusohesh tek pacienti, të dhanë gjithë shka prej vetës, të dhanë dimen, të e mbështet, ajo ka shumë nevojnë ato momente për mbështetjen tonë. Prandaj është një ndjenje mirë. Frika nga të panjohurat e procesit të lindjes bën që nëna të reja sigurin të gjejnë tek mamit. Çamila tregon se mbështetja për këto gra është prezente në çdo formë dhe në çdo kohë. Po se cila nënë që po pret me kalu në për një proces të lindjes, duhet marrë parasysh që është një proces me dhimbje. Gjithmonë ju sqarojnë që lindja është me dhimbje, mirë po këtu e në vetë me dhimbje që të sjellin gzim. Prandaj duhet mi i menaxhu, duhet mi përjetu edhe ato me knasin më të madhe, sepse ti po bëhesh nënë dhe momentin e lindjes dhimbjet nalën, atër ti
po gëzosh edhe po e merr një fëmijë në dorë. Gjithmonë duhet mi mbështet, duhet me fjalë të mira, sepse frika ekzistante se cila nën që pret me lindë. Megjithatë, përveç ndihmës gjatë procesit të lindjes, paraprakisht Qamila u jep këshilla nëna të reja edhe para procesit të lindjes. E gjithë kjo bëhet me qëllim që nëna të reja të jenë të përgatitura për periudhën e re të jetës së tyre. Derisa dhe jëm koordinatore qendrës klasat për nana në kuadër të klinikës, mirëna edhe me këshilla individuale me nanat ose grupore. Prandaj edhe nëse nuk më premton kohë për me bo një grup prej 7-8 nanave ku i këshilloj për procesin e lindjes, këtë punë praktikoj gjatë dhanjes shërbimeve. Kështu që gjithmonë, derisa po e ofre një shërbim të nanat, jap edhe disa këshilla në mënyrë që ta informoj nanat të këtë informacionet e duna për procesin e lindjes dhe pas lindjes. Pregaditjen për procesin e lindjes, teknikat të cilat lehtësojnë dhimbjet për lindje, më ndej kujdesi për fëmijën pas lindjes, për fazën e pas lindjes që nanat mund me pas edhe depresionin pas lindjes, gjithmonë ju japim këshilla, më ndej për mbajtjen e higjienës, për fëmijën se si duhet të kujdesin ato për periudhën pas lindjes. Po, në baza grupore, i mbaj organizimet, ku i marë 8 ose 10 nana në grup dhe ju jap këshilla në grup. Mandej edhe ato në bisedë ku njana me tjetrën bashkë bisedojnë dhe marrin këshilla edhe njana prej njana tjetrës. Mirë po edhe maj sesione individuale. Qamila tregon se nënat para procesit të lindjes kanë pyetje të shumta. Në këtu në repartin toni kemi nanat që qëndrojnë do thot vinë prej javës 36-40+. Në varsisht ato kur kanë nevoj për hospitalizim ose kur i rekomandon gjinekologu. Në këtë periudhë ato sa qëndrojnë të na kanë pyetje të shumta. Se si ka me shku lindja, si ka me qenë lindja, kryesisht lindja të para, sepse ato nuk janë të njoftume me procesin që ka me ndodhë. Kam pyetje të shumta, çdo herë jemi afër tyre dhe informojmë normalisht në ato që janë në kompetencën tonë çdo herë. Ne si mami i këshillojmë, ju japim kura, ju i mbështesim. Po, pa tjetër edhe gjatë aktit të lindjes, pyesim për lindje, qysh ka me shku, asht e vështirë, qysh ka me ndodhë, çdo gjatë që ka na kemi mundësi i informojmë. Kontakti i parë mes nënës dhe fëmijës është imazhi dhe ndjesia më unike që përcjell nëna gjatë gjithë jetës. Si kujtimi më i çmuar i rrugëtimit jetësor të një foshnje. E pas nënës, këtë moment më së miri e shpjegon dëshmitarja e saj. Në sallën e lindjes, momentin e lindjes, kur një nanë po lindë normale dhe lindja po shkon natyrshëm, momentet e para të lindjes, fëmija i vendoset në gjoksin e nanës. Ajo është kontakti parë lëkurë-lëkurku edhe krijohet një lidhshmërie nanës me fëmijën. Nana gjithmonë falenderohen të Zoti, falenderohen të personeli edhe shijojnë atë pjesën e qenit nanë, prind. Jënë shumë të gëzushme se në ato momente dhimbjet nalën, për një moment gjitha dhimbjet nalën dhe ato atër vetëm e shprejnë atë ndjenjën e gëzimit, knaqësisë. Ndërkaq, puna e mamis nuk përfundon në sallën e lindjes. Ato më pas kujdesen për nënën dhe pas procesit të lindjes deri në ditën e 28 të foshnjës. Funksioni jonë si mami është të tregojmë kujdesin për nënën, do të thotë prej fillimit të shtatzanis, prej konceptimit, gjatë shtatzanis, gjatë periudhës së lindjes dhe pas lindjes deri në javën e 28 të lindjes së foshnjës. Obligimi ynë është ta mbështesë mamin, sepse ajo po kalon për disa procedura jo të lehta, ku në organizmin e saj ndodhin ndryshime të shumta dhe ne duhet i mbështesim ato fizikisht, po ashtu edhe emocionalisht. Duke marrë parasysh rëndësinë e këtij profesioni dhe ndjenjat e veçanta që përjetohen gjatë ushtrimit të tij, Qamila inkurajon vajzat e reja që të bëhen pjesë e këtij profesioni. Kisha inkuraju gjitha mamit e reja që drejtojnë drejt këtij profesioni, nëse mendojnë me zgjedh këtë profesion, duhet me dashë shumë këtë profesion. Duhet me kuptu një nanë që po kalën në për një proces të vështirë.
pjesa më e rëndësishme është nëse ti vet je femër dhe po e kupton një nën që po kalon nëpër një proces jo të lehtë dhe duhet me bashkëndije me nënën në atë kohë, atëherë zgjedh këtë profesion me punë. Lajmi.net